udhëtojmë në lartësinë 933 metra mbi nivelin e detit. Vargu malor, këtu si të thuash është ndër në për rrugën automobilistike. Por ne këtu dëshëm të tregojmë për një ndjesi të cilës nuk i shpëton asnjë prej udhëtarëve. Edhe për atë më të shpeshtin, kjo pamje e njohur gjithmonë është tërheqëse. Liqeni, Gadishulli i Linit, bregu shkëmbor që qarkon liqenin deri në qytetin e Pogradecit. Dhe pyetje po të njëjta, sa i madh dhe i thellë është liqeni i Ohrit? Ç'është Gadishulli i Linit? Ç'fsheh ajo kodër në këmbë të liqenit? Tregimin në këtë udhëtim e nisëm me Linin. Kjo kodër e vogël, dikur ishull, e shndruar në Gadishull dal nga dal, kur prurjet e liqenit krijuan fushën midis, ka tërhequr për herë vëmendjen e udhëtarëve, bile edhe mëtej të shkencëtarëve që gjurmojnë lashtësinë e popullit shqiptar. Ky është portret i afërt i fshatit Lin, që ju udhëtar kur zbrisni nga qafa e Thanës e keni skicuar nga larg. Banorët e Linit lindin e plaken me liqenin në pragun e shtëpisë. Kjo është arkitektura e ndërtimit të vetë fshatit. Pragjet e shtëpive bien pothuajse në ujërat e të idukshme të liqenit. Banorët e Linit janë të gjithë notarë të mirë. Thonë se foshnjat mësoj notin para se tecin. Edhe diçka tjetër më parë se të largohemi nga fshati. Profesionet që ushtrojnë liniotët janë dy. Ata janë bujq të mirë dhe peshkatar të zotë. Këto rrënoja i përkasin një trikonke paleokristiane të ndërtuar në fund të shekullit 5, fillimi i shekullit 6. Vendbanimi i lirë mbi kodër është kthyer në një pikë të rëndësishme kërkime shkencore. Gjurmët e vendbanimit i përkasin epokës së hekullit dhe vijnë deri në mesjetën e hershme. Mozaikët janë nga më të bukurit, të pasur me dekoret larmishme zoomorfe, bimor e geometrik me vlerat e spikatura artistike. Këtu
do të theksojmë një dukuri. Mozaikët nga ana artistike janë të afërt me stilin e një treve të gjerë ballkanike që përfshin qytetet si Dyrahu, Stobi, Tesaloniku, Filipi, Anfipoli e të tjerë. U larguam nga lini dhe erdhëm në selcën e poshtme. Edhe këtu na sollën gjurmët e lashtësisë. Është rasti të theksojmë se lashtësia në rrethin e Pogradecit përbën një burim faktesh me vlera të mëdha për shkencën tonë arkeologjike. Ja fshati selca e poshtme, ja dhe kodra mbi fshat, ku zbulua një qytet i lirë. Gërmimet arkeologjike në vitet 1969-1972 zbuluan kohën e formimit të këtij vendbanimi në periudhën e hershme të bronzit e që vazhdoi pa ndërprerje në epokën e hekurit. Por ajo çka ka tërhequr më tepër vëmendjen e studiusëve janë 4 vare monumentale të mbretërve i lirë të gëdhendura në Shkëmbë e që i përkasin shekullit të tretë. Shfaqen si krijime origjinale të arkitekturës, që nuk ndeshen në asnjë pjesë tjetër të Ballkanit. Objektet që shohim u gjetën në një nga dhomat e varimit të ripërdorur në fund të shekullit të tretë. Duke udhëtuar në përrethrin e Pogradecit, kujtojmë sa mjediset e këtij vendi janë përshkruar me dashuri në librin e Shokut Enver Hoxha mes njerëzve të thjeshtë. Ja Pojska, një kënd i kësaj toke në konin që formojnë 2 faqet e malit. Për këtë vend historik, kujtimet e udhëheqësit pa harruar Shokut Enver Hoxha vijnë radhë. Emri i Pojskës është i lidhur ngushtë me emrin e një prej bijve më të dashur të mokrës trime, me emrin e Reshit Çollakut. Ky vend, që në vitet e stuishme të luftës pa Reshit Çollakun me shok, të ndesheshin me armikun e të lanin me gjak trullin e shenjtë mbi trupin e tij të lirë, 10 të trimave heronj o ngriti monumentin për t'i bërë të pavdekshëm. Si do ta skiconin figurën e herojit të popullit Reshit Çollakut? Ai ishte një nga komandantët e qetave të para partizane. Në vitin 1942 ishte komandanti i qetës partizane të Mokrës e më 1943 komandanti i batalionit partizan të Mokrës.
drejtoi aksione luftarake të rëndësishme në rrethin e Pogradecit. Ishte drejtues, trim dhe i vendosur. Dhe një figurë tjetër, birë i këtij rrethi, Kajo Karafili, komandant e trimiral, lindi në Blac të Pogradecit e luftoi në pezën heroike. Pogradeci në ditët e verës për shokun e verë mbeti vendi klimatarik më i preferuar. Këtu vinte për të pushuar dhe për të punuar. I pëlqente klima, fladi i liqenit, ndjente kënaqësi të ulej me të njohurit e vjetër e të bisedonte për punët me shokët. Shoku Nuçi, ne duam disa kujtime nga takimet e shumta që keni pasur ju me shokun e Enver kur vinte për të pushuar në qytetin tuaj. Po, shoku e Enver vinte shpesh këtu, vinte çdo vit. Dhe mbet që shumë i kënaqur. Kam pasur raste që jam takuar me shokun e Enver dhe kam biseduar. Edhe kemi biseduar gjatë dhe gjerë. Qyteti Pogradeci tha ka natyra i ka dhënë një gjë shumë të bukur, tha. Nuk u gjen, tha, kollaj, tha, vende, tha, kështu, tha, si që është liqen, plazh, edhe të bëhet edhe një park, tha, në të ardhmen, tha, edhe malet anë mban të rrethuara, tha, me gjelbrime, tha. Këto janë gjëra të rralla, tha, që ka dhënë natyra. Por partia mendon, edhe do të bëhet, që ta bëjmë qytetin e Pogradecit një vend të bukur ku të pushojnë të tërë punojësit e Republikës tonë që punojnë, qofshin këta minator, qofshin këta nënpunësa, qofshin këta për punëra të ndryshme, të vinë dhe të pushojnë. Shoku Astrit, padyshim që keni kujtimet tuaja në takimet që keni pas me shokun e Enver. Ne jemi takuar disa herë me shokun e Enver. Po, shoku e Enver mua më ka lënë bresa në një takim që jeri në familjen tonë për një vizitë. Edhe neve të gjithë ishim si të impresionuar nga dashuria e madhe që kishim për shokun e Enver. Po ai me llafën e tij të urtë, të dashur, atë më na bëri që neve sikur llafoshim thjesht si dy shokë që kishim kalojmë, po që ai të bënte përveshje me njëherë nga llafet e tij të urta e të dashura. Edhe me plakum se baba ishte atje. Edhe disa shokë të tjerë ishin atje. Edhe Hoxha Isufi tha, lufta na bëri që të martojmë me vonesës në la lufta. Tash i fëmijët i kemi të vegjël, po do t'i rritim. Tash të rritin e do të shkojnë, do të bëhen të mëdhenjat ata që shërbejnë partisi, po punojmë neve sot. Po unë edhe këtu po kam mallë edhe për mokrën. Hoxha Isufi ai ka panë ato mokrarë si janë, si shkojnë ta shokët e vjetër. Liko Gjona, Abbas Dragoj, e shokët të tjerë, Risto Jani, e ato familjet e dëshmorëve, pyeti për disa familje dëshmorë, për disa luftëtarë të vjetër, e të thoni nga unë shumë të fala. Janë një kujtim i paharuar në drilonin turistik. Më 8 gusht të vitit 1982, shoku Enver Hoxha u takua dhe bisedoi me disa kuadro kryesore të partisë të pushtetit, të rretheve të Korçës dhe të Pogradecit. Shoku Enver u flet për thatësirën, për karakterin e çrregull të rreshjeve në vendin ton, për ujëmbledhësit e mëdhenj që partia i ngriti
për t'i prerë rrugën thatësirës, e që sot i gjen në çdo kënd të Shqipërisë. Ku është shiu? Gëzohi udhëheqësi për pikat e para të shiut që fillonin të shtoheshin. Le të bjerë ai se, si thotë populli, në këto ditë thatësire, pika e shiut është flori. Të ngrihen hidrocentralet vegjël, duke shfrytëzuar ujërat e pashfrytëzuara dhe përdorimin e tyre më pas për ujitjen e bimëve bujqësore. Ja, përpara nesh, shfaqet peizazhi bujqësor i rrethit të Pogradecit. Buçimasi portretin e vet nga lart e jep të plot, portretin e ri dhe të bukur. Udhëtimin në mjedisin bujqësor e nisim nga Buçimasi, kooperativa e tipit lart, heroi punës socialiste. Le të njohim së pari shikuesit me disa tipare të kësaj fushe. Është 700 metra mbi nivelin e detit. Shtrihet në jug të liçenit të Ohrit, e gjatë 6 km dhe e gjerë 3 km. Kjo fush, si dhe ajo e Linit, është pjesë e tabanit të liçenit të Ohrit. Vetë origjina i ka dhënë fushës së Buçimasit një gjendje të sheshtë. Fusha e Buçimasit është rajoni më i rëndësishëm bujqësor i rrethit. Këtu prodhohen drithrat e bukës, duhani, perimet e bimët industriale. Buçimasi është ekonomia bujqësore që furnizon gjithë tregun e qytetit Pogradecit me perime të freskëta, speca, domate, bostan, qep, lakër e të tjera. Në 120 hektarët e mbjellë, rritën rreth 23 lloj perimesh. Përreth fushës së Buçimasit e qytetit Pogradecit, si kurorë qëndrojnë një varg kodrash të taracuara. Janë 1000 hektar sipërfaqe të shndruara në një zonë komplekse frutikulturore. Ish livadit e Çelos sot njihen me emrin Kodra Trinia, janë 500 hektar tokë të taracuara. Të njëjtin transformim pësuan kodrat e Bllacës, Leshnicës, Hudënishtit, Çravës, që sot jeshilojnë nga blloqet me moll, kumbulla e dardha nga më të mirat e vendit. Duke udhëtuar midis kulturave bujqësore të rrethit, na tërhoqi vëmendjen një bim, e quanin Sumbulloria. Të paktë janë ata që e kanë dëgjuar si emër, e si janë shumë ata që ja njohin përdorimin. Pogradeci është vendi i kultivimit të sumbullores, e njohur nga vendasit Humulus lupulus. Është bim që rritet mirë në vendet me temperaturë mesatare vjetore 9 deri 10 gradë Celsius dhe gjatë gjithë vegetacionit ka kërkesa të mëdha për lagështi. Mbillet në pranverë me copa dhe është një bim kacavjerëse që shkon në lartësi 5 deri në 8 metra. Për çfarë përdoret Sumbulloria? Për përgatitjen e vernikut, të esencave aromatike, por në radhë të parë për industrinë e prodhimit të birës. Lulet femrore të Sumbullores janë ato që japin birës shijen karakteristike pak të hidhur, qartësinë dhe shkumën.
Përdorja në sollin mjedisin industrial të rrethit të Pogradecit. Pogradeci, qyteti i një centrale elektrik me 200 llamba, sot shfaqet si një rreth industrial bujqësor. Për të dhënë përmasat e zhvillimit industrial të këtij rrethi, mund të përmendim faktin se prodhimi i vitit 1938 sot realizohet vetëm në 3 ditë. Tani le të ndjekim disa nga degët industriale të këtij rrethi. Industria si degë e zhvilluar në epokën tonë të re, jep sot 55% të prodhimit bujqësor industrial të rrethit. Le të nisim nga industria ushqimore. Përfaqësohet nga fabrika e miellit, e bukës, qumshtit, verës dhe konservimit të frutave. Erdhëm këtu në kantinën e verës, pse vera e rakia e përgatitur me rushin e perles janë të dëgjuar në të gjithë vendin. Mobileria e Pogradecit mbetet e preferuar për konsumatorët në të gjitha rrethet e vendit. Ja një dhomë gjumi. Kjo është një prej të shumtave që shumë kush sot e ka në mjedisin e shtëpisë vet. Ndërmarrja e përpunim drurit me fabrikën e trikotazhit e të prodhimit veshmbathjeve përfaqësojnë industrinë e lehtë të rrethit të Pogradecit. Pogradeci është vendi i prodhimit të karikeve metalike, aq të preferuara për blerësit. Por në prodhimin industrial, që sot është 9 herë më i madh se në vitin 1960, mbi 30% e zë industria minerare. Përmendim minierat të qymyrit gurit të Alarupit, të Dardhasit, të Vërdovës, që japin 13% të prodhimit përgjithshëm të industrisë së rrethit, për të ndalur më gjatë në minierat e hekur nikelit. Ja një fakt interesant. Minierat e hekur nikelit në Gur të Kuq e Çervenak japin mbi 45% të prodhimit të hekur nikelit të Republikës. Kjo është miniera e Gurit të Kuq, një nga më të mëdhat e nxjerrjes së xeherorit të hekur nikelit në Shqipëri. Për herë të parë, u vu në shfrytëzim në vitin 1976. Ndodhet në afërsi të Pogradecit dhe është një fushë xeherore mbajtëse me rezerva të mëdha. Këtu, në breg të liqenit, ngrihet fabrika e pasurimit, e para e këtij lloji në vendin tonë, që kryen procesin e rëndësishëm të përpunimit mekanik të xeherorit që del nga miniera. Kështu i pasuruar, minerali i hekur nikelit me rrugën drejt kombinatit metalurgjik Çeliku i Partis në Elbasan dhe portin e Durrësit. Pika më e përshtatshme ku mund të kapësh gjithë hapësirën ku shtrihet qyteti i Pogradecit është maja e kësaj kodre, e cila ngrihet menjëherë mbi qytet. Maja e kësaj kodre është një vendbanim i hershëm që i përket shekullit të 5 para erës sonë, ndoshta Enkelana, e cila u zhvillua në gjysmën e 2 të shekullit 4 para erës sonë.
Ky vend arkeologjik është pararendësi i qytetit të sotëm. Pogradec o Enkelana. Vargjet i përkasin një këngë që, si të thuash, bën lidhjen midis dy qytetërimeve, Pogradecit lasht dhe Pogradecit të ri. Pogradeci është nga ata qytete që natyra i ka falur një stoli të rallë, liqenin, ujrat pastra, panoramën piktoreske. Nuk mund të jesh qytet turistik pa mishëruar atë të veçantë që se sheh e se ndesh në qytetet e tjera. Le të shfletojmë pak dokumentet që japin portretin e hershëm të këtij qyteti. Shekulli i 17 e njeh si një vendbanim të vogël me rreth 600 shtëpi. Rilindja kombëtare gjeti në qytetin e Pogradecit një vatër të veprimtarisë atëdhetare dhe një bazë të qetave të lirisë. Dhe diçka tjetër që është e veçantë për Pogradecin. Pas mësonjtore së parë shqipe të Korçës, e cila mot do të ketë 100 vjetorin, e dyta u qel këtu në qytetin e Pogradecit. Vizitojmë qytetin turistik të Pogradecit. Disa tipare të përgjithshme, por edhe të veçanta në pamje me qytetet e tjerë të vendit. Shtrihet buz liqeni të Ohrit në lartësinë 696 metra mbi nivelin e detit. Është qendra administrative e rrethit. Banon një popullsi rreth 16.670 banor. Dhe tani le të qëndrojmë me radhë në ndërtimet shoqërore më të veçanta të qytetit. Mbi ujërat e liqenit Pogradecit ngrihet Hotel Turizmi Guri i Kuq. Është një nga ndërtimet shoqërore më të arira për sa i përket vlerave ndërtimore dhe utilitare, jo vetëm për qytetin e Pogradecit, por në të gjithë vendin. Për qytetin me objektet për rreth krijon sheshin qendror të qytetit. Ky hotel u siguron vizitorëve mjedise të ngrohta e të gëzueshme dhe një streh fjetje me të gjitha komoditetet. Në këtë ndërtim modern të kohës, elementet ndërtimor të traditës pasurojnë dhe shtojnë vlerat arkitektonike të objektit. Le t'i kthehemi pak traditës, se patëm të vështirë pse në një nga mjediset e qytetit ngrihet ekspozita e kulturës popullore të rrethit. Populli i rrethit Pogradecit është i dëgjuar për traditat e mira në punimin e drurit e të gurit.
Të njihemi me veshjet, ku spikat veshja e grave të mokrës së sipërme, me gun të bardhë, këmish të bardhë, me qëndismat në gjoks, çorape leshi të gjata me ngjyra. Ja, tani jemi duke ndjekur vallen e njohur të Doqinës të Trebinjës të Mokrës. Vallet, si pjesë e kulturës artistike popullore, zën një vend të rëndësishëm në folklorin koreografik të rrethit. Këtu vallja luhet veç për burrat, veç për gratë, përgjithsisht e shoqëruar me këngë. Njemoj okmishe, dhe hodha, nemoj ne kusije, moj dhe hodha, nemoj ne kusije, mu ceć mu shpika. Natyra piktoreske e peizazhi i Pogradecit janë motivet që ngacmojnë përdit ndjenjat artistike të krijuesve. Tek talentet e reja zgjojnë botën e pasur që ende s'ka shpërthyer. Shikuesit po shikojnë ekspozitën vetjake të piktorit Anastas Kostandini në sallën e Galerisë së Arteve Figurative të qytetit. Pogradecari e do artin dhe e nderon atë. Ç'është ajo që lëmbresa në këtë ekspozit? Motivet që prek piktori janë të larmishme, por ajo që ka ngacmuar e që ka trajtuar më shumë është peizazhi, një motiv i dashur që trashëgohet tek artistët. E kemi parë tek Vagjushmio peizazhin të trajtuar me art të lartë. E shohim sot të trajtohet me dashuri dhe freski tek piktorët e rinj. Dhe ja tani le të vazhdojmë tërgimin me atë fill të gjelbër që lidh të gjitha objektet social-kulturore të qytetit, me gjelbrimin. Në qoftë se do të flisnim për qytetet të gjelbruara, Pogradeci do të zinte vendin e parë. Mjafton të përmendim se çdo banori të Pogradecit i takon 25 metra katror sipërfaqe e gjelbruar. Normativi kjo më e larta për metra katror që ekziston në vendin tonë. Kjo është rruga kryesore e qytetit, gati 3 kilometra e gjatë, që cilësohet me vlerat e një parku me sipërfaqe 20.000 metra katrore. Karakteristik e këtij gjelbrimi është se lidhet me gjithë gjelbrimin e qytetit. Bëri hotel turizmit Guri Kuq, shtrihet një park i vërtet pushimi me gjatësi afro 2 kilometra. Gjelbrimi i pasur me lingustra në të dy anët e trotuareve japin kësaj rruge vlerat e një shetitore të bukur. Ky park Buzliqenit, që është edhe më i madhi me sipërfaqe të përgjithshme mbi 50.000 metra katror, u ndërtua gjatë vitit 1965 brenda 4 muajve. Këtu janë vendosur kampet e pushimit të pionerëve dhe të punëtorëve. Duke shatitur në për gjithë qytetin e Pogradecit, të bën përshtypje
dhe ke kënaqësi të qëndrosh në këtë mjedis të bukur dhe të këmbshëm, ku janë vendosur shtëpitë e pushimit të pionerëve dhe të punëtorëve. Pra nesh, drejtori i shtëpisë pushimit të punëtorëve, Darip Mixha. Shtëpitë e pushimit janë nga më të vjetrat në vendin tonë. Ambientet e shtëpive të pushimit janë të zbukuruara për të krijuar kushte sa më të mira për pushimin e punonjësve. Në këto ambiente ne jemi munduar të sigurojmë gjithë farë lloje lulesh për ta bërë edhe më të këndshme qëndrimi në këto ambiente të këtyre shtëpive të pushimit. Natyrisht, shtëpitë e pushimit i zbukuron edhe më tepër parku kryesor. Në burës të shëtitores kryesore të qytetit janë ngritur këto shtëpi pushimi dhe qëndrojnë natyrisht përkashi parkut kryesor dhe me zbukurimin e tyne e pasurojnë edhe më tej këtë park për një zbukurim ashtu si që ka hije Pogradecit me liçenin e tij të kulluar. Në zgjidhjen urbanistike të këtij kompleksi janë zbatuar drejt disa parime të rëndësishme të zonifikimit urbanistik. Është krijuar zona e shëtitjes, e argëtimit dhe e plazhit për larje. Ky pra është Driloni, qendër pushimi i gjelbëruar dhe i zbukuruar disa kilometra larg qytetit. Kjo pikë turistike për nga vlerat e saj e peizazhit sot i kalon edhe kufijtë atë dheut. Por ne me kamerën tonë le të ecim në mjediset e këtij vendi me vlera turistike. Udhëtimin për në Drilon e nisëm prej burimeve ujore. Ujërat e kristalta të burimeve karstike vijnë nga liçeni Prespës Madhe dhe nga format e shumta karstike të malit të thatë. Këtu nis zanafilla e krijimit të Drilonit si vend turistik. Pak histori. Deri në vitin 1964, uji me rrjedhje të lirë e kashta e Kënetës ishin të vetmet objekte dekorative të këtij vendi. Deri në atë vit,
duke përjashtuar ujërat, asgjë nuk ngjante të ishte e bukur, tërheqëse, shlodhëse. Në vitet 1965-1970, i gjithë ky territor që shohim u transformua, u mbush terreni, u përmirësua përbërja toksore, u mbollën drur e shkure që i përshtateshin mjedisit ujor. Plepat, shelgjet, vidhet, jargavanët përbëjnë pasurinë e gjelbruar të këtij vendi pushimi e shlodhjeje me vlera funksionale e estetike. Driloni shtrihet sot në një sipërfaqe rreth 30.000 metra katror dhe përfaqëson një ishull të vogël të gjelbruar të rrethuar anë mban me ujë e breg ujor. Vlerat të veçanta të Drilonit i japin qendrat e pushimit të trajtuara me gur e dru e elemente tjerë ndërtimor të traditës popullore. Driloni është nga qendra turistike më të vizitueshme në Shqipëri. Edhe sot, vizitorët janë të shumtë. Ujërat e Drilonit përfundojnë në liqenin e bukur të Ohrit. E pam liqenin si një plazh të preferuar në brigjet zallore e ranore, të të cilit pushojnë në vit mijëra pushues nga e gjithë Shqipëria. Dhe tani le ta shohim atë nga një kënd vështrimi tjetër, si një kuriozitet shkencor. Liqeni i Ohrit është i dyti për nga madhësia, pas liqenit të Shkodrës dhe një nga më të mëdhenj të gatishullit të Ballkanit. Shtrihet në lartësinë 693 metra dhe ka një sipërfaqe 363 kilometra katrore. Ky është liqeni më i thellë në Shqipëri, 295 metra, më i thellë i Ballkanit dhe një nga më të thellët e Evropës. Liqeni i Ohrit ushqehet nëpërmjet rrugëve nëntoksore me ujë nga liqeni i Prespës që qëndron sipër tij edhe 157 metra. Ajo që ka e shquar liqenin e Ohrit është pastërtia e tejdukshmëria e madhe e ujrave deri në 30 metra thellësi, me ngjyrë të kaltërt në blu. Mbi të gjitha, liqeni i Ohrit është i njohur për arritjen e peshkut rrallë, koran. Ky është korani, peshk endemik që takohet vetëm në liqenin e Ohrit. Korani jeton në ujërat e pastërta e të pasura me oksigjen. Mishi i tij i bardhë në trandafil është shumë i shijshëm. Shtohet artificialisht. Çdo vit lëshohen në liqenin e Ohrit miliona larva dyjavore. Po si gatuhet korani? Cila është shija e tij? Ka disa mënyra gatimi. Peshk zgare, peshk koran me tavë, me qep pogradecare dhe peshk me ara pogradecare.
Udhëtimin e fundit në rrethin e Pogradecit po e bëjmë me tren. Këtu vërshon minerali i 2 minerave të hekur nikelit, i 5 minerave të qymyrgurit dhe lënda drusore e pyjeve të Bishnicës. Prodhimet të tjera vinë nga rrethet e Korçës dhe të Kolonjës. Hekuruda Prenjas Guri i Kuq është një gjerdan i ri i Çelnikt që rinia dhe klasa punëtore i shtoi trongut të atë dheut. Dhe tani, le t'i kushtojmë pak vend veprës më të madhe të artit, tuneli të qafës së Thanës. Është më i gjati, 3015 metra, më i vështiri nga të gjitha tunelet e hekurudhave shqiptare. Ja, po i afrohemi tunelit të qafës së Thanës, që shënon në të njëjtën kohë edhe kufirin ndarës të rrethit të Pogradecit.